Jani bënë ai, që po kena do që po na bëjnë double trouble. Qa ko të reja, qa po bën? Valloj sa ne, që jem bo gati që më dalë. Si e normal videot me Altinin qa kun kesh. Për zotin. Ato që u kishin editu. U, po një me, edhe këm po done. Si trend, që shka lutë në emision, në Eldorado në party. Jena knaq, valloj. 1800 veti përshëndesim këta se ti po të veç ta që në vëllëm këta 1000 në followersës. Follow mua. Follow mua. Se kjo s'guxon me thonë Berotit se i vërtet lule. Jo mëre follow mua, ty pi te erdhën. A me lata tu të meje. Edhe një follow Te mua. Hey. Coming some giveaway. Where are you? Tash vi, tomorrow, tomorrow. Tomorrow? A e ke po dinin që i ka prej flokët? Jo. A të vëdo me ta kallëzu dinin? A është atë? Hi. Oh, what's up, bruda? What's up, what's up? Qa je po më? O je, zoti se du me bu. Ha. Ko me shumë komun, po të jem janë ndru, e amin flokët i kanë ndru dhe me pru kandidat të ri. Ba. Lit zerës. Tash shumë që ke Qa kesh të të thonë? Që shka lutë Allah ile, një me në mësyrën e fundit, shumë se ku. Prit, vish një minut. I kena 1690 vetë, se më kanë vetë ma erët që kon e ki dost ma të mirin aty dhe me kon një ma flirtën që aty. E du sa një palë të të këtë vëllërin. Do me thonë, uh, aty e kam Altinin ma shumë të shok, ama me Altinin s'dal kurrë. Ku vardhim do bi o do. Zhush. Karek. Të Altinin nuk muj me pas si kandidat, po kupton se dyqysh e llogaris të ki ndryshe. Ka një të po? Sa valloj që tu të najtë e pritë edhe pak emisionin, tu pi shisha. Po është Altini? Qëtash vjen, se u kun një ftorë mësafir. Po le ba. Që unë për bëj pin që të Eldorado giveaway për së më isha. Bëne pin në erë, sa të, që ku iku. Qërë ki ki që atë me të zezë, me po të them. Një minut, një minut. Edhe ne e sër pro që ju kallzojnë aty me 1500 vetë 600 aso po na kshyrin që kom marrë një giveaway për me edhe për Erzës. Surpriza, shisha, shije, s'po foli surpriza tjera që janë. Persona që urren mas shumë dita me bo një dy. Qërë pa u për leo, aty nuk na... Kështu që inshallah ka më na shku veç mirë. Ku, ku, ku na mi shku mirë? Giveaway-a dhe që shku. Ah, giveaway-a. Që kisha shport, kisha. A din që i ku thonën aty në thash, që ja kum bo thash ber, këtina lulit tash në takim, thash mja pas bo Beratit. Më kish shku thash ftyra për zidi. Se sa i ka atina lulit? A din që, që i kum bo lulit që ashtu, e meritoj luli, a pëden? A më të isha mja pas bo Beratit, tash sa i qetu kallzu lulit, thash. S'kisha pas a qatë. Ja, ja, se sa vedem. Te i takimet i ke pos dështu më vetëm, falë që po të dhëmë, apo të edhe vetë, se za i bën skena shumë të fëmijëve. Nuk foli kesh për kërkan kur, po ai po don qasi skena me bu. Unë se kam edhe bllok, e kam blloku më kohë. Për Ka dosht vetë. Unë nuk, nuk po du me fol ke, për gjë, as kjo që s'mirë. E, kur i ki xhirimet me atë Baki Salën? Të honën. Honën. Pa, ne, inshallah, e shkoj mirë, a keni caktu vend lokacionin ku anë isa? Në Gjakovë, më duket kësh, në Gjakovë. Ah, oh, Ani, se kjo s'ka rrezik. O, zot, ku ja kum bo, thash. Jo pse o Gjakovara, bëte. Edhe, Ja, mu